Pushimin atje duhesh me shkruar një vjet përpara. Nuk mundesh ti kur duhesh me marr pushim. A mos të kesh kuptuar se valla s'po na pritin se oponina për televizionin, s'po na pritin imi zgjonimi kështu. Këtë gëzohen, këtë kanë qef mi qunë ato vendet ku janë matë mirat, amo jo më zjotë, jo me nejtë di muje, tre muje e punë. Shpesh herë synojmë të arrinë diçka në jetë, mirë po fatkesish shpesh herë dëshojmë, mirë po sa kanë arritur apo janë demotivuar qytetarët, le të shohim përmes përgjigjeve të tyre. E kemi më rrinë në senet mira, amo tuk e falë në deru jashtë i kemi qenë. Zvicrës në kanë dimu, në ka prunë do kulturë tjetër, financiarisht të mi po më mirë, dhe ta shpetë gëzojmë se imi në penzion. Ok, di shka tjetër përveç këtojnë? Po, s'po di, ta shumë e për pas tjetër. Shumë i venin tonë sa mas miri. Po, kjo, po, qashtë. Shala, ju generata e re e shio një pak më ndryshë, se na kemi kalu një periullë pak matë ronë, po, i shala, ju e shumë i mirë, i ardhëna është e ju tashë. Nuk kanë kohë më marë shumë me mësafir lakë. Pse, se punon, gruja punon vetë, njani vjenë, tjetëri shkonë, atë fëmi duhet mi këshirë dikur. Nuk ashtë të kërna generata e jonë që imi konë më të hershëm, ose s'ka punu gruja, po edhe imi konë pak më ndryshe. Ta shti, mësafir lakë e ka, sa ma shkurt, kënashti jenë me madhe. Në qofë se gjatët, në qdo gjatën e, a për ndryshe mundohen edhe të atjetë, bon, për këtu më sfolmi, këtu është diçka këtë tjetër, janë njerës matë, lirë, më ndryshe. A tje veç i kja është arsia që nuk kanë kohë më morë. Kohë edhe... Kohë nuk kanë, më është kur gjama të tjetër. Banes, vend, pa ka është problemë. Po na e marë në pushimin gjithë muonë, së arë që ju veni këto. Mirë, po jo sa më ndoni me marë pushimin në mënyrë që me e kalu kohën me neve. A tje ndryshe, që për përgjish në unë ndashta. Pushimin atje duhesh me shkru një vjetë përpara. Për me di që në korek e ki pushim, di ava, tria sa i merë, nuk mërë është i kur duhesh me marë pushim. A kupton, që kja është taj arsia pëse ndryshe është sistemi atje, ndryshe është sistemi këtu. A mos të kesh kuptohet që valla s'pëna pritin se oponina për televizionë, s'pëna pritin, imi zgonimi, kështu. Ka nda është taj nëj rast, amo, beso që këtë gëzohen, këtë kanë qef mi qunë ato venet ku janë matë mirat, amo jo më zjotë, jo me nejtë di muje, tre muje e punë ka përfundu. Se i len dhe më fronë ata, po i len pa, do të me lonë punën dikush ati shka, ajo të në kushtonë. Në duhesh në fond mi kry obligimit atje, nuk 31-ën apo 30-ën duhesh mi kry me pagu gjitha senet, nga njëherë ka probleme financiare. Qëfar keni sinua në jetë, mirë po nuk e keni arrit? Çdo gjë që kam sinua, e kom arrit mi për jo 100%. Jeta vazhdon, duhet me ardhët e qëllimi, final. Apo na i tregon që ato që nuk i ke arrit 100%? Kom kriju familje, dy fëmijë kam të martuar, dy duhet të martohen. Pritët të martohen, atëre arrit e qëllimi. Jetoj në diasporë, kam barë për pushime. Atë kam i tengë halo a dishka në mënyrë që me arrit? Jo. Jo. A ke qenë ajëherë i dëshprum edhe ke hubë këtë energjin në mënyrë që mësë me umerë ma me që ata që ti e kësë ju? Faktikisht jeta ka shumë sfida, ka shumë qëllime që dëshiron me realizu, mirë po nuk arrim. A qëllime është të realizimi. Mirë po, kër e ki qëllimin e mirë, realizimi vjenë. Edhe pse vonohet, vjenë. Nuk do të më, si të thënë, nuk do të më nalë gjak të rukëtimit dhere në finish apo në cilë.